Një testi me shkrim duhet i nështrohen fituesit e fazës së parë për postin e drejtorit e drejtorisë arsimore në 12 qarqe në vend, më pas dhe një provimi me gojë, përkatësisht në datat 11 nëntor në mjediset e Fakultetit Ekonomik në Tiranë dhe 12 nëntor në Ministrinë e Arsimit. Sipas ministres Lindita Nikolla, kjo mënyrë për zgjedhje garanton depolitizim të procesit dhe eliminim të korrupsionit. Zgjedhja e drejtorit që do drejtoj arsimin në 12 qarqet e vendit nuk do të bëhet më në zyrën e ministrit të arsimit dhe sportit. Njoftoj opinionin publik se heq dorë nga zgjedhja vetëm e imja, ndër fituesit e përzgjedhur, ndaj do të ftoj kandidatët fitues të marrin pjesë në finalet publike. Këto finale do të organizohen përkatësisht në 12 qarqet e vendit, përballë një jurie prestigjioze, profesionistës së arsimit dhe nga ku qytetarët e çdo qarku do të jenë dëshmitar të përzgjedhjes së drejtorit të arsimit rajonal në transparencë të plotë. Për postin e kreut të drejtorive arsimore në rrethe, kanë aplikuar 230 persona. Në vend të parë qëndrojnë kërkesat për Tiranën, rreth 40 të tilla. 51% e aplikantëve janë gra dhe vajza, dhe 30% janë të moshës nga 25 deri në 35 vjeç.